Në një prej fushave sportive e cila gjendet në zonën e ujë të ftohtë në Lungomare, në muajin dhjetor, nisi puna aty për rehabilitimin e saj. Rehabilitim total i cili ishte tepër i domosdoshëm për shkak se fusha e basketbollit ishte thuajse jashtë çdo funksioni. Papërgjegjshmëria e qytetare si dhe kushtet atmosferike ishin përkthyer në tepër dëmtime për këtë fushë, duke bërë që të mos ishte më funksionale. Projekti në fjalë përfundoi në muajin mars të këtij viti, por edhe pas përfundimit të këtij projekti, aty u vërejtën anomalitë e para. Koshi i basketbollit nuk ishte vendosur në mënyrën e duhur, si dhe një pjesë e rrjetës së jashtme ishte qarë. Këto problematika në realizimin e projektit u vërejtën menjëherë edhe nga qytetarët e Vlorës, si edhe nga trajnerët e basketbollit, të cilët më pas u transmetuan edhe si shqetësimi i tyre në televizionin 6+ i Vlora. Babaçe Hoxha ish trajneri i ekipit të reja të basketbollit të Vlorës 10-15 vjet. Dhe sa herë kaloi këtu që shetis, më bie në sy kjo vendosja e unazës së tabelës të koshit, e cila nuk është vendosur atje ku duhet vendoset. Lartësia nga toka tek unaza duhet jetë 3.05 dhe vjet poshtë ati katrorit të bardhë. Dhe katrori presupozon që po të gjuash brenda katrorit e ke kosh. Tashi ata që e kanë bërë nuk janë specialista ose s'kanë marrë udhëzime nga specialiste, nuk e njohin fare fushën. Dhe kanë bërë një vendosje, hajde ta vendosin për të kaluar atë. Po një specialist apo një basketbollist që e shikon, i vret syt. Si mund vendoset? Tashi ajo të tash është vendosur me kanë bërë njerëz të paaftë. Nuk e kanë idenë se sa duhet jetë dhe si duhet jetë. Po patjetër ajo është, këtu të tash unë edhe gjigantët e Amerikës të NBA që kërcejnë, janë gigantë, e kanë të vështirë të bëjnë një kosh, të ngulin një kosh aty, të bëjnë një ngulje të topit, sepse është shumë lartë. Edhe lartësia e koshit besoj është shumë lartë. Patjetër është shumë lartë, ajo të thash duhet jetë 3.05, ajo mund të jetë 20-25 lartësia që ka mund ta. Edhe është gabimi që ka thënë në mes të katrorit. Po çdo gjë mund ndodhi këtu te ne. Pas kronikës së realizuar në datën 16 mars, transmetuar në televizionin 6+ i Vlora, nisi menjëherë edhe reagimi i Bashkisë së Vlorës si financuese e këtij projekti. Bashkia e Vlorës kërkoi menjëherë nga firma zbatuese e projektit të marrë masa duke rishikuar atë, teksa garantoi që anomalitë e shfaqura në të brenda një kohe të shkurtër do të rregulloheshin. Siç edhe u tha, ndodhi disa ditë pas lajmit, ku përfundoi tashmë në total riparimi i defekteve në projektin në fjalë për rehabilitimin e fushës sportive. E gjitha tabela e koshave të basketbollit tashmë është e vendosur nga e para, por këtë radhë me material xhami, teksa është vendosur po ashtu në vendin që duhet në bazë të rregullave të basketbollit edhe koshi. Gjithashtu edhe një pjesë e rrjetës e cila më parë ishte qarë, është vendosur nga e para duke mos patur më probleme. Ajo çfarë mbetet problem është tereni fushës sportive, i cili ende mban ujë, duke mos u niveluar siç duhet ky teren në shumë pjesë të tij mbushet me ujë, duke patur rrezik të dëmtohet brenda një kohe shumë të shkurtër. Siç mësohet, i është vendosur detyrim firmës e cila ka zbatuar projektin të riparojë edhe këtë defekt të fundit në realizimin e tij. Në rast të kundërt, është paralajmëruar që projekti nuk do të merret në dorëzim derisa të jetë në kushtet më të duhura, sipas asaj që është parashikuar më herët.